pjesën e tretë të programit si gjithmonë të hënave. Na vjen në studio astrologja më e njohur, më e famshme, më e dashur në Shqipëri, Meri Sheu. Përshëndetje të gjitha. Me flokët e kuqe këtë herë. Po, kemi bërë një ndryshim. Me siguri ke marrë shumë komplimente atë lëshuar që kanë parë. Kemi bërë një ndryshim. Si po të duket vetja me këto flokë? Të pëlqen? Po, pak më e zgjuar. Tash s'na thon bjonde. Megjithatë unë mendoj që ti maksimumin e ke me flokët bjonde, dhe duhet të thesh bjonde. Patjetër do kthehemi te bjonde, avash. Do sa do ti mbash kështu, ke plan për besoj se këtë verë do ta mbaj këtë look, të shikojmë se kur ndryshon një femër flokun dhe ngjyrën e flokut, thonë që ndryshon dhe fati. Të shohim se çfarë ndryshimesh të mira mund të na vinë, akoma më për mirë. Ne mirë jemi, por akoma më për mirë. Ta bëjmë një herë një kontroll. Me këto flokët e kuqe je bërë ti the të ndihesh pak më zgjuar, sigurisht me humor, po je bërë pak si Jessica Rabbit, nuk e di e ke parë Jessica Rabbit, ë? Është një personazh i animuar. Edhe jam bërë pak me flokët e kuqe, shumë kur i kref si Arieli, dukem dhe si Arieli. Pikë si Jessica Rabbit. Mirë. Fillojmë, se kemi një javë shumë javë sa po ganisur, sa hyje merr secila shenjë. Para se të vemi të hyjet, kemi filluar me hënë të re në shenjën e peshëve, është një hënë e re shumë domethënëse, një cikël që mbyllet dhe hapet, do ta përjetojnë shumë peshit, virgjëreshët, binjakët dhe shigjetarët, 10 ditë të dytë, një ndryshim shumë i madh në jetën e tyre. Sot është futur dhe Mërkuri në shenjën e dashit. Mërkuri ka të bëjë me komunikimin, me zgjidhjet e shpejta, me inteligjencën ose si të themi një zgjidhje praktike të shumë situata, vetëm se sjell pak nervozizëm, se në një shenjë dashi që i kërkon gjërat shpejt, edhe Mërkuri ka një zhvillim më të shpejt se sa zakonisht. Kështu që nervozizmi është ai që mund të mbizotrojë. Por kemi edhe afërditën që futet në peshk, sot në darkë, kështu që romantizmi, ndjenjat e bukura, erotike, ana ekonomike mund të rregullohet dhe të nivelohet për peshit, për virgjëreshët, për binjakët dhe për shigjetarët. Dhe kemi pastaj në fund javë, në këtë javë ndodhin të gjitha, futjen e diellit në dash, sepse kemi ditën verore, ditën e verës. Ditën e verës ka 20 marsin. Po, 21 marsin. Plus dhe kemi dhe hënën e plotë në datë 25 në peshore, kështu që kemi shumë gjëra për të thënë dhe sado yje që t'u japun shenjave dhe yjeve të ndryshme aty, përsëri kjo javë vetëm statike nuk mund të jetë ose indiferente. Pra askush nuk do ngelet indiferent në këtë periudhë, pa diskutuar, pa komunikuar, pa u sill një ngjarje në jetën e tyre dhe pa bërë gjëra të rëndësishme. Kështu që e fillojmë që të marrim shenjat me radhë. Shumë të shenja. Sa hyje merr secila shenjë? Filloj me dashët. E di që nuk i kam dhënë shumë hyje dashme, po i pas kam 3 hyje. Mirë janë dashët, ka dhe më keq, kur merri së shmir me humor, ka dhe më keq. Po, dashët kryesisht Mërkuri në shenjën e tyre sjell dhe një dëshirë që këta të merren me veten, të mendojnë për veten, të luftojnë gjithmonë për veten, nga luftuar, por do jetë shumë në prioritet vetja e tyre dhe këta do jenë shumë në lëvizje, shumë në komunikim. Pa kujdes me këtë hënën e re në shenjën e peshëve dhe me afërditën në peshkë, sepse lidhjet e fsheta dokumentohen shumë në jetën e tyre erotike, problematikat ekonomike dokumentohen shumë, mund të kenë dhe kundërshtime në këtë rast, por hëna e re në një shtëpi të mbyllur për dashë tregon që një projekt pune ka filluar në jetën e tyre personale të diskutohet, por është pak si i mbyllur. Megjithatë, një hapje e re shpirtërore i pret, kështu që shumë dashë presim një rigjenerim në mënyrën se si do t'i nxjerrin dhe të komunikojnë ndjenjat dhe projektet dhe planet e tyre. Bukur. Kalojmë tek shenja tjetër, pas dashë vin demot. Vetëm një yll për demot këtë javë. Sepse hëna e plot në peshore ka të bëjë shumë me çështjet e punës dhe shëndetit, kështu që shumë dem do ta përjetojë në mënyrë të çuditshme ngarkesën emocionale që lidhet me punën ose ndryshime të rëndësishme që vijnë në lidhje me punën. Plus edhe Mërkuri në dash në shtëpinë e tyre të 12 tregon që diçka nuk shkon mirë në projektet e tyre, kështu që kujdes dhe pak me shëndetin. Vetëm hëna e re në peshk dhe afërdita në peshk i ndihmon në shoqëri të reja, në qëllime reja, në dalje dhe në argëtim, por duket si kur ngellet si përfajsore e gjithë kjo, ose ngellet si utopike, ose si një pamje e parë, sepse në thellësi dhe më dëruar një trishtim, një mërzitje në këtë periud, që ka të bëj me punën dhe detyrimisht me disa nga kesa ose prapa skena që vinë në lidhje me punën. Kujdes me energjin, me njerëzit me cilët punojnë dhe kujdes me shëndetin në disa raste dhe nga prapa skena, okay. Pa tjetër. Kalojmë tek binjakët.
pas dembe janë ata që renditen. Binjakët duhet jenë në një pozicion më të mirë se sa dembe. Dyje për binjakët. Po, futet dhe Marsi në peshk, kështu që çdo gjë që ndërtojnë në binjakët në lidhje me karjerën, me hënën e re në peshk dhe me afërditën në peshk që i ndihmon lidhje me karjerën, do promovohen, do marrin lekë, do jenë në qendër të vëmendjes. Vjen Marsi në datën 17 në shenjën e peshqve dhe bëhen gjërat shumë antagoniste ose dikush më i fuqishëm se ta do t'i rrëzojë nga pushteti, nga pozicionet, kështu që pikërisht vetëm për këtë marrin këtë ndikim. Megjithatë, unë do thosha që është një javë e bukur erotike, por edhe që do komunikojnë me jashtë, i favorizohen më shumë udhëtimet jashtë vendit dhe komunikimet me njerëz që i kanë shok, alat, por që duhet të bëjnë marrëveshje të shpejta, nuk duhet të presin shumë sepse vjen ai Marsi dhe detyrimisht nuk i lë pastaj të pozicionohen siç duhet. Pra deri në datën 17 duhet të jenë, deri në datën 23 të paktën duhet të jenë të gatshëm të kenë mbaruar punë. Gaforet. Shkojmë te gaforet. Gaforet do kenë shumë komunikime në këtë periudhë në lidhje me karrierën, por është dhe javë zbulimeve të shumë gjërave të fsheta, sepse ky Merkuri që është në dash dhe për gaforet ka të bëjë me karrierën, bën një lidhje trekëndore me Plutonin në ujor. Çdo të thotë kjo që shumë gjëra që kanë të bëjnë me ekonominë ose me prapaskena të lidhen me punën ose me takime të rëndësishme, gaforet do t'i zbulojnë kësaj jave. Këto zbulime ose këto çështje apokaliptike do t'i thoshja on që apokalips nuk do thotë detyrimisht diçka zbulimi keq. Mund të ndodhë dhe gjëra të rëndësishme, do t'i mahnisin ose do t'i surprizojnë nga gaforet për sa i përket punës. Por mund të ndodhë që të tjerë të surprizojnë nga gaforet në këtë periudhë për sa i përket gjërave të reja që këta do nxjerrin ose ne çfarë do zbulojmë në lidhje me gaforet, ose të tjerë çfarë do zbulojnë lidhje me gaforet. Mi thatë, hëna e re në peshk dhe afërdita në peshk i ndihmon shumë në çështjet erotike dhe në ekonomi. Kështu që shumë gaforet mund të presin gjëra të mira në këtë periudhë. Dhe shkojm tek Luani. Luanët pas gaforeve. Luani është një nga shenjat që ashtu si ujori do ta themi edhe Luanët bon, vetëm një. Po, edhe Luanët kanë papaskenat sepse hëna në peshk, e reja në peshk dhe afërdita në peshk nuk është në një pozicion të favorizuar për ta, sepse në përditshmëri do t'i fusi në një punë ose një angazhim pune që mund të jetë më shumë preferencë tyre në mendjen e tyre se sa mund të jetë një punë e vërtetë ose diçka reale. Ose mund të fantazojnë diçka utopike për sa i përket punës dhe të mendojnë që janë në qendër të vëmendjes ose në qendër të punëve dhe në të njëjtën kohë të kenë dalë fare jashtë lojën në këtë drejtim. Megjithatë, kanë një fat të mirë sot, nesër ose këto 2-3 ditët e para, sepse do marrin lekë ande nga se presin. Do marrin lekë ande nga se presin, po nga data 23 me futjen e Marsit pastaj në shenjën e peshqve, këto lekë mund t'u ikin, po prapë ande nga se presin. Kështu që duhet i manaxhojnë mirë çështjet ekonomike në këtë periudhë Luanët, por edhe ato çfarë pretendojnë se kanë arritur. Për shkak nga njëherë njeriu mendon se është në qendër të vëmendjes, në qendër gjithçka dhe në të njëjtën kohë është ka kaluar jashtë asaj që quhet qendra e universit për Luanët. Kalojm tek pas Luanëve, Virgjëreshët. Virgjëreshët janë në një plan më të mirë besoj në këtë periudhë. Besoj kanë marrë dhe shumë yje. Mirë. Sepse urim e virgjëreshëve. Janë shenjat që do favorizohen. Disi më mirë, disi më mirë. Më mirë me katër yje, do favorizohen në ekonomi, në projekte, në bashkëpunime. Hëna e re ju jep një mundësi reale për të bërë një fillim të ri, një bashkëpunim të ri ose për të rregulluar jetën personale, ata që nuk e kanë rregulluar ose nuk kanë gjetur një marrëdhënie konkrete, fillojnë dhe gjejnë dhe futen në tentativa të mira. Pra, edhe ekonomia është një bilanc shumë i mirë në këtë periudhë dhe sot dhe nesër do zbulojnë diçka të rëndësishme që mund të quhet si një gur i mirë ose një xhevair në jetën e tyre për sa i përket anës ekonomike dhe një pasurimi shpirtëror. Pra diçka fillon dhe rrotullohet pozitivisht. Me futjen e Marsit pastaj në peshq datën 23 fillojnë vështirat. Pesë yje bëni gati për tuar drugitje. Pesë yje për peshore, urime, urime peshoreve. Sepse peshore do kenë hënën e plot në shenjën e tyre dhe kanë sa fillon pranvera më në fund zyrtarisht dhe peshorja lulzon me hënën e plot në shenjën e tyre romantike, e këndshme, do marri lek, do marri pasuri, lek nga të tjerët, çau detyrohen të tjerët i merr. Ka një konflikt nga data 23 të tre pak para se të bëhet hëna e plot në shenjën e tyre dhe ky konflikt do ketë të bëjë me një partner që i tradhton në punë ose në biznes ose në jetën personale dhe aty do bëhet një konflikt i vogël, por do sqarohet e gjithë gjëja dhe me hënën e plot në peshore, shumë peshore do të ndjejnë veten që marrin atë si them shpërblimin e tyre mbas një xhelozie të madhe ose pasigurie të madhe ose pas një tradhtie. Me sa duket e falin peshore si shenjë ekuilibrimit e bashkëekzistencës, e falin një tradhtinë në thonjza dhe vazhdojnë jetën e tyre më qetë.
Akrepët, trivje për akrepët. E favorizuar në dashuri, shumë planet në peshën e ujit, pra akrepët gafloret do ishin shumë të favorizuar dhe peshit në këtë periud, me hënën e re në peshk, me afërditën në peshk, presim shumë që akrepët të marrin një po të rëndësishme në një lidhje erotike ose propozime, ose do bëhen të parezistueshëm ndaj të tjerëve. Pra sharmi i tyre do jetë i tillë që të tjerët nuk do të rezistojnë dot dhe do afrohen më shumë ndaj tyre dhe me çështje pune Merkuri në dash tregon shumë punë për akrepët, shumë lëvizje e intensitet. Data 23 që futet Marsi në shenjën e peshqve, ndoshta e bën akrepët pak më agresiv për të marrë atë çfarë duan ose më antagonist. Kështu që do bëjnë akoma më të papërballueshëm. Kujdes me shëndetin rreth datës 25, ëna plot peshore nuk më pëlqen shumë për akrepët. Dhe shkojmë te shigjetarët, të cilët do nivelojnë marrëdhëniet familjare, do t'i nivelojnë bukur me hënën e re në peshk edhe me afërditën në peshk, do harmonizojnë çdo gjë në lidhje me familjen dhe do fillojnë pastaj të flertojnë, të bëjnë kontakte ose të argëtojnë, të dalin, blejnë makina, të shëtisin, Merkuri në dashuri jep gjithë mundësinë të hapen ose të shijojnë jetën, por nga data 23, si duket diçka ndodh aty në jetën familjare dhe ato që kanë ekuilibruar, do filloj edhe të bëhet antagoniste e vështirë, do fillojnë sherret, do fillojnë debatet, dhe pak para hënës së plot në peshore që ajo do jetë ndihmuese për ta, mund të përjetojnë diçka nervoze në ambientet e tyre familjare ose me njerëz të tyre të dashur. Kështu që vetëm këtë pjesë duhet të kenë kujdes rreth datës 23 si do ta ekuilibrojnë më pas. Por hëna e plot në peshore është shumë e mirë për shigjet Tarë të jep shoqëri, njoje, reklamime të ndryshme, jetë publicitare shumë të mirë. Dhe shkojmë pas tek gjitarve, britsjapët, të cilët, për hir të së vërtetës, janë një shenjë që favorizohen me hënën e re në peshkë dhe me afërditën në peshkë, sepse është një shenjë që jep mundësi britsjave të kenë alancat mira, njoje të mira, mbështetje ekonomike dhe ndoshta të rregullojnë dhe pak humorin e tyre të prishur këtë kohë. Por në çështjet familjare, unë mendoj që është futur dikush që të kërkon të marrë komandën, kërkon të marrë drejtimin ose është futur si një bashkëjetues i tepërt në shtëpinë e tyre dhe këta e ndjejnë si një rrezik dhe nuk ndjen dhe të qetë për të avancuar dhe në jetën e karierës mirë. Pra, dikush merë frenat në jetën e tyre familjarë ose në një ambient të këndshëm të misor për ta. Vetëm këtu britsjapët do kenë kujdes, kjo periudhë do kaloj shpejt, por të paktën kjo javë është që dikush tjetër komandon forcat familjare. Një zbulim që do ndodhi këto kohë, për britsjapët do ketë të bëj me një gjetje të madhe ose diçka që ndoshta do t'i interesoj shpirtërisht. Kemi nga lëpër të ujorët në rëkome të rejë. Ujorët marrin pjesë shumë në këtë ko me Merkurin në dash dhe Plutonin shenjën e tyre që takohet me Merkurin, zbulohen gjëra të reja ose këta zbulojnë rrugën e jetës të tyre. Këta kanë një apokalipsin më të bukur që mund të kenë në këtë periud, një gjetje e shpet, një takimi shpet, një komunikimi shpet, një punë e shpet dhe ana ekonomike pëson një ngritje të papritur nga një burim që nuk dihet, por këta papritur mbushen me para. Edhe do ta shijojnë shumë mirë këtë, do kenë para të paktën aq që sa të kënaqen dhe në datën 23 pastaj nga kënaqësia e këtyre parave të lehta ndoshta do duan të futen në shpenzim ose në investime të cilat do shikojmë me kujdes. Por hëna e plot në peshore do t'i favorizojnë në kontaktet me jashtë dhe këta shumë më mbas datës 25. Peshqit, për shenjën e duhet të kishim dhe më shumë, për i dham javës tjetër, kjo është një para lajmërim për peshqit, do kenë para, do kenë fillime të reja, futen në faza shumë mira, vetëm data 23 me futjen e Marsit në shenjën e tyre, vërtet do t'i bëj dominant, do t'i nxjerrë në pa, çdo gjë që ata kanë brenda do dalë jashtë, por e do nxjerrë pak një lloj dominance nervoze në jetën e tyre, dhe kjo ndoshta nuk do t'i bëj shumë mirë peshqve, sepse jemi mësuar të shikojmë më me ngjyra. Pra, duke dalë peshqit pak nervoz, mund të prishin disa situata. Por ekonomia do jetë shumë në ngritje dhe besoj sot dhe nesër deri në Merkurën, peshqit do marrin një lajm shumë mirë ekonomik ose do gjejnë një zgjidhje shumë të zgjuar përsa i përket anës ekonomike për ta. Hëna e plot në peshore nuk është shumë e mirë për peshit, të themi të vërtetën, sepse sjell një pasiguri shëndetësore dhe në lidhje me punën, dhe pikërisht dhe datës 23-25 është ajo që këta bien pak nga thoni dhe nuk kanë marrë 5 yje. Gjithsesi, java urojmë që të marr për të gjitha shenjat, kalon shpejt, gjithsesi edhe nëse keni marr yje mjaftueshëm më sa do dëshironit. Meri Sheu ne gjeni në Facebook, vetëm e Meri Sheu, kurse në Instagram, merisheu.as.
Gjithë ata që duan ta kontaktojnë personalisht. Një koment doja kishe kombinuar bukur vlogët sot me veshjen se patjetër. Kuqja s'është e lehtë për të kombinuar me veshje. Na ka ardhur më kollaj për të kombinuar. Po, pra, kuqja, kjo është karrot në fakt. Kjo është karrot. Kam gjithë ditën që kërkoj lepuj. Do të kërkoj lepuj ty po duket, s'është nevojë të kërkosh ti. Faleminderit që na ndoqët, faleminderit Merin Sheu që ishte me ne sot. Së bashku do të takojmë sërish nesër. Kalofshim mirë.